Të dielën në familja ime do të flasim për ankthin e ndarjes apo shkëputjes ditore të fëmijëve nga prindrit dhe anasjelltas. Si duhet i përgatisim fëmijët për një hap të tillë? Çfarë roli ka në këtë mes kujdestarja ose edukatorja? Çfarë qëndrimi duhet të mbaj prindi, ku një situatë e tillë ka nevojë për asistencën e psikologut? E shumë detaje tjera do t'i flasim në studio me Ibelinda Halili. Valentina Dërmaku Toska nga Kofshti i Mollkuqet dhe Gent Joana Kuqi Tishukaj nën. Ju presim të dielën në 10:50. Familja ime, emision me Saranda Bujupi Rama.